E ndërtuar mbaj një shkëmbi dhe rrethuar nga pemët e larta pranë masive malor rumun, ndodhet zemra dhe piknisja një historie, Kështjella Brown, apo e njohur ndryshe Kështjella e Drakulës. I ngjan një legjende. Kështjella, që ndodhet 30 km larg Brashovit dhe rreth 150 km Bukureshtit, kryeqytetit rumun, përmendet për herë të parë në një dokument që mban datën 19 nëntor të 1377-s, i dërguar nga mbreti Ludoviku I i Hungarisë, sipas të cilit shpenzimet e ndërtimit të saj i atribuoheshin kohës së mbretërimit hungarez. Deri këtu, ndoshta ajo nuk do të ngjallte aq interes në ditët e sotme, nëse emri i saj nuk do të lidhej me atë të kontit Vlad Cepeș, princit të Vllahisë, i cili jetoi mes viteve 1431 1476. Kështjella ishte pjesë e territorit të kontit Vlad, emri mitik i të cilit ishte Dracula, në bazë të urdhrit të dragonit që ai mbante. Nga koha e sundimit të tij, besohet se Kështjella njihet sot me emrin Dracula. Të dhëna dëshmojnë se konti Vlad ra në fushën e betejës në moshën 45 vjeçare kundër ushtrisë turke pranë Bukureshtit në vitin 1476. Trupi i tij u doq në manastirin e Snagovit, ndërsa koka e tij besohet se u mor nga turqit dhe ndodhet sot në Stamboll. Perandori i Konstantinopolis, Mehmet i II, në vitin 1462, ka rëfyer se në rrugtimin e tij drejt tokave të kontit Vlad, ka gjetur mbi 20.000 trupa të shkuar të gjallë në hell. Shumë prej këtyre viktimave thuhet se ishin ushtar turq të kapur rob. Thuhet se numri i ekzekutimeve të bëra nga Dracula arriti në 40.000 njerëz. Antagonisti dhe shkrimtari Bram Stoker do të përshkruante kontin Vlad si një mosur të vërtet gjakpirse në novelën e tij me të njëjtin emër, botuar në vitin 1897, nga e cila morën piknisjen me qindra autor librash, 10 regjisorë të filmeve artistik dhe të animuar. Në Kështjellën Dracula është xhiruar edhe filmi hollywoodian Intervistë me vampirin, subjekti të cilit aludoi direkt në dhënien e idesë se Vladi, ky vojvod nga Muntenia, ishte vampirë.